Hajde përqafëm. Hajde këta. A, a ke qef me lujt shah? Jo, s'di me A të pëlqen? Jo, o djali im din me lujt, po unë s'di. Përqafëm. Shah kam qef me lujt unë. Dëgjo, unë luj gjithmonë me bretin. Po? Po. Ti lëviz një kani, unë jam mbretresha, lëviz është gjithka. A, dëgjo, ama breti është gjithmonë mbetet breti. Unë e të zonë keq. Nuk ka, ej, më fal, a di që më pëlqen për teje? E? Që ma ki thënë një fjali e shumë i mequr. Unë e di për çka ki Unë thënë. është që je. Jo, S'është që si. më fal, dëgjo. Unë s'jam më i mequr se ti. Ja, të s'u Dëgjo, jo, ta them, ti je shumë i mequr, ama unë kam diçka më shumë se ti. Okej, mendimi yt. Unë kam më shumë se ti. Dëgjo, unë nuk luj lojën përmes ose ky, përmes te ose ti përmes te. Unë luj lojën vetë. A kupton? E ushtari, do të thotë komandanti, gjithmonë është përpara, luftë ushtari i kanë mbrapa. Unë nuk i kqyri ushtar mbrapa, po e jetë si përpara vetë. Unë jam ushtar të Unë nuk shkoj për shembull ky bas teje ose ti bas teje. Po na kena qef me lujt kështu bashkë. Jo, ju për njëri tjetër s'mundeni. Aty është problemi. Po jo, mundemi. Po. I kemi Jo, akordet. s'mund- Jo, s'mundeni. S'mundeni se luftari do të më shku vetë. Jo, jo, Po, la, jo. Që e pret aksionin. Ai në rregull. Unë s'moj, unë e Ai çfarë pranoj. pëlqen për te, se ti nuk e merr afër zemrës, e je apet në neutral. Tua unë e di, unë e di çka ti tenton me bë. Unë Qëre, tash të unë E të du thjesht ty unë e po- krejt, ama nuk besoj që mund është mja kuptu lojën se cilit banor që të që është. Ja, e keni kuptuar sa shumë mirë ju dy. Kështu, Ju unë jeni- vetëm gjë ju them. jeni- qëre, Unë e di, unë e dëgjoj. Pasha Zotën, a don me t'ju thënë diçka? Sinqerisht. Fal, fal, lirisht. Nuk e kum kqyr juve, as nuk di kush jeni. E di Toni kush është. E di ai që ka lëshu lojën era e parë. E që shka mundësi A bën ti vetëm mos- me tregu, vetëm a bën A me di po ju kry. mundet me ndërprej që tu se që shka mundësi ti mos me di çka bën asnjëri çtu, po të njëjtën kom ju përmend gjithë secilit sene prej jashtit. Cilë sene për jashtë? Çe e përmendë Ti ki për thonë se një kërkon, pisa se s'ja ki ditë Po la, komplet gjithçka është në gjana. rregull. Qysh? Sa, më fal, mos e kom përmend unë që e ka gjyshin serbe? Më thuaj. Ti ki thonë, ti, ai the Ti edhe lun, Arditit, që ai ta the edhe qaj, Arditit. Sekond, sekond. Veç Ti mundesh pak, me ai më thonë the edhe Labinot, a e Arditit, di është veten? A ditën prajnë. A e di është veten ti? A e di, a e the ti? A e më fal. Tash ti po më thu, a e ndjen veten që je zviceran, shqiptar. Jo, shqiptar, e ndje veten, edhe që kam E qa ke qaja që i Vështirësi. the Arditit, unë e kom për shembull diçka që kom e ta nxjerr ty, që Që është është profesore shumë, a është presion? A është presion psiqik, psiqik. Ke shumë këto, të them jo shumë, po 80% nuk janë të mësuar, të kallzoj unë. Po. Kështu të kallzoj. Bravo. Unë e Rregull the. është, qa ke që tu që këtë pikën? Jam Sa bravo, prek, kështu se si jam bravo. bë copa copa. Për çka? Jam rrëzuar 100 herë në këto. E tash, a më lënë tash me kryu. Jo, veç deshta me ta thani gjatë, që A më respekton pak? Jo, po, me ata që Se fillove. kam që më Se respektu. me ti pa thënë ajo pjesë. Kur nuk do t'ju mungojmë respektin, ta keni me dije. Kur Kur që ti thu vepron përmes dikujt. Po. Nëse ti e sheh në rasti konkret i joni, e ke shumë gabim, se unë jam ballafaqu vetëm me ty pa përzi kanë tjetër. Ama ju Nëse ti e sheh mirë. Ju pe mbroni lojën dy veta tu vrapu non stop. Gabim Edhe e ke. pe boni lojë. Gabim e ke. Fal, a kam mundësi unë ta mendoj ashtu? Jo, absolutisht. Është e Unë- drejta edhe ta ime. them mendimin Po, tem. në rregull është. Edhe- Ama nuk kam qef me mbo si budall se di shumë Ama, sende. kështu, për shembull. Di shumë sende që më Jo, bëni këtu, nuk di për jashtë. Okej. Nëse qaq. No, Ti no, ta merr unë mendja që që s'po din. tash të mune. Kjo është problemi. Qysh? Ta merr mendja që din. Ja, Kjo është ja, mendimi jam. Tash ti nuk mundesh me thonë se e boni ky, e boni, e pave qa krijoj. Qa Kush krijoj? u fol për në prime. Po normal, po i ka bë presion psikologjik që këta kanë ra, unë s'kam ra, këto është diferenca. Po ky e ka zgjedh a din që të... Edhe Bro, ti vendos unë nuk- do me radhë. Dëgjoj, unë nuk po them me hip katin e parë. Hip katin e parë dhe mush me zhdyp se nuk Po, a zhdyj di edhe qa, me kokë. muni sen që më ra për shembull Ë, tepër nëse se në ti sy, hipish unë e në harrova që 90 ti je në shtëpi. Po. Me gjithë respektin. Po. Bro. Qysh? Po Shumë ti qetë. harrova që je në Pa, shtëpi. Ta dha Po përgjigjen, harrova prej unë. prej Po, tonën gabim merret e me ke. ty, tha. U, jo, Gabim unë e harrova Pa, për ty. Po ti po si s'ki pa që qenë je. ballafaqur me Albën. Po ti s'ki qenë aty. Jo, Po ballafaqohesh? normal që unë tash çdo minutë. Pse po ballafaqoheni? A jo, unë e lëshova dy sendet edhe mbaroj çaq. Unë lëshoj ka një pikë, E çaj tha janë se s'po. po ti s'ki pa ishe prime. A pet jam unë e bosi aty prime. A di pse? Se unë lëshoj diçka, u, dhem tani fol. A për çka e ka? Ndoshta në prime e sheh kush e ka nisë me të vërtetë, mes te Albës. Ku me di. Oh, kjo, ama mos ik tash. Jo, Prit se përfundon. Se kam me ik me pi cigare. Ha, Të jo, lutem, vazhdo, vazhdo. le me cigare, jo, me mu nëse rrim pak, e lësh cigare. Ja, po unë rri pak me A se secilin. pin lapti, a? Ja, kur se kupton. E urej. Jo, familjarisht nuk pim, po vetëm mami, po edhe ajo shumë pak. Për shkak mërzies që ka. Se keq ban për zotin bot. Na na mytë. Urdhëro? Shumë keq ban, po them me i pi për zotin Unë bot. vëlloj se u duroj erën, jo që është duhani. Po, Tani, jo, unë e pi këtë elektronike se këtë. tani tutje, unë preferoj, unë i di që një pesë lojtarë që muj me buloj. Të tjerët, pasha zotin, unë nuk e konsideroj as që janë shtëpi. Çaq? Mund me thonë një, dy, tre, nuk po di kush. Po, a mundesh për shembull i përmend me emër Ja, të s'mund, dej që s'mund. tash? Ja, S'mund, ajo i s'mund, bjen s'kam me drejt me për ta produksionin. shfaqë, jo i bjen edhe me ta shfaq. Me ta shfaqur unë që nëse- tu. Strategjinë e tij. Që Nëse unë e për shembull e kam- Ty i skucëroj, që je këtu. Që, po ta them, hiç, A, hiç vallai shumë s'po të shoh, që e jo, sheh po çto. na. Qyre. Ma mos e gjujnë tokë. Pas ka lidhje se pastroj unë, a në që? Jo, bese gjuna. Ama se i Ja, vjen me gjina, ta që kjo nuk është e strategji. pastrim, këto e mush me pastër, mos e shërbe këto. Mos u viktimizo se edhe Serbia u viktimizu, jena më të mirë, më të rim, jena më të mirë, po upi është, e kuptojnë bota që është, që është, që është, që është a ban- a agresive. ban me të thonë Mos, një gjë? vetëm një sekondë. Edhe ajo u viktimizu, ajo kom përmend ndonjëherë vllau. Jo, pa diçka, ej. Ajo kom përmend ndonjëherë vllau me kujt. Jo, po, Par zotin. Kur e ke Bënu përmend në korrekt. prime, ke bën për me dalë ma mirë te. Jo, fal, ajo kom përmend vllau. Ato në që jam kanë në prezent jo. Fal, Nuk e di. Bënu korrekt, Po lutem. s'mundesh me fol kur s'jam kanë atë me Atë nuk i kom përmend, apo? Aty dini Po ju, nëse unë e ka atë pse të respektoj ty. Ande jo këto. Pse ti po mendimi im është deri diku po bëhesh neutral. Edhe po e tregon, jo, po mundohesh më tregu që është që ki dëgju e që s'ke dëgju. Çka më pëlqen? Edhe Edi. Po është e saktë. Qyre, Edi vjen për Deçanit një familje që ky nuk tren. Po dhe jo. A din, janë familjarisht ashtu, se unë e kam miq Deçan. Zaza. Vllaun e kam martun, tezajkën e kam martun, axhën e kam martun. Do të thënë, edhe jemi çaj rrethi. Edhe nuk ta nuk knajn. Nuk ma nuk ma manipunojnë. Shanse s'ka. Edhe më pëlqen që ti flet gjithmonë e thu po jo. Sulmove atë ditë, unë thash puthje. Unë e di se pranove. kam thënë. Unë e di. Edhe tash maje se duhet mas një muaj gjysë. Po ti edhe ti e ke Jo, pra- ju tash mbani se ju duhet ma Po falni. nëse ti e mban mirë, e ke psu humbje. Dëgjoj tash. Ti ndoshta ke marrë dy fitore me sasën e me shkurtë. Jo, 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 dëgjoj. A e shoh unë këto? Qa? Qa sa e shoh këto? A e shoh unë çto çfarë? Po e kalon. A më kon pak më i madh te këtu valla e shoh se nuk ka mur. Qa e shoh këto? Ja, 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 ma, ashtu mos më... Vlla, qa po të shoh ty? A unë e di? Tash ti kuptoj pse kum tash me thon. Si çika po është e rëndë ajo për ty. Për shens se ky nuk i ka si sen, edhe pse rënë që shtu qetë, a mos sot për shembull sot si vrej që je në shtëpi. Ti mendon ashtu, Hiq, po unë jam. hiq, hiq. Ti mendon. Ti ku merret te kafa thash sot. Jo, ke ra pak. Po, a? Ke ra pak. Ke ra pak. Ke shu. A di Ke çu kalu të marrësh të parë, Ja, duket. Ke një me të pestin. Unë për shembull labi, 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 po realisht vëmendjen e patë ti. Sot insonin e Se qysh po më ti mu, nuk e si lojtari më i dobët këtu? a? Jo, s'po të shoh hiç. A di se unë nuk e ceki kërkan kush është lojtari i fortë i dobët. Fal? Nuk e ceki kush është Jo, i fortë, de. kush është i Është dobët. dobësia jo me cek. Nuk është dobësi. Jo, do të thonë, është dobësi Ja, me cek. Dobësi me cek. Po pra? Po. Ama unë i di që ka lojtar një 5-6. E di, e kum ndjej. Okej, Beson që e kum ndjej. nice. Pa. E kum ndjej, do më thënë. A kupton? E kum ndjej, por të tjerë, pasha zotën, hajnë buk, gjina që po hajnë buk. Se është gjina me argju për Jo, shtëpi. se gjina sa Jo, valla, gjina, valla, se ka nevojë, ka lojtar. sponsorat. Jo, jo, ka lojtar, jo. Le sponsorati. Ka lojtar shumë të fortë jashtë që kanë nevojë me i këtu edhe me tregu Po edhe më bash fort keq se me ne. thonë gjinat që hajnë buk, a kupton? Jo, gjina se nuk i meritojnë. Se në vlla nuk i meriton. S'ta takon neve me cek. Po, po, vlla, nuk e Ashtu ashtu po blek, ashtu Ashtu ata zënë, që kanë Nëse unë e them, ashtu i bjen unë me e i haj. ba, me i ra Jo, nëse e them unë, e kom ungër unë, publikën e të më gjykojnë. Unë po them, unë këtu s'jam vlla. Po, pra, po, unë po te buka angazhona. se kisha përmend Fal, kur, a kupton? Unë po angazhona kushin, unë po laj vetseja. Unë po bëj debat. Unë po tentoj me gjet po lojra, po tentoj pa e prek familje jashtë, Po, po, pa e prek ke dikon. harruj gjë. Mënyra. Mënyra. Po ka të bëjnë shumë. Besom. Dëgjoj. Ashtu të gjitha Klodi, jote. Klodi, unë nuk jam, do më thënë, unë kur jam lind, jam lind vetë, apo? E do vdes vetë, apo? Absolutisht. Lutem. Edhe një president ka gjithmonë, nëse nuk mund me qenë president i suksesshëm, nëse nuk ka këshilltar brapa. Edhe unë nuk jam prefekt. Po unë e di që jam dikush i këtu, jo dikush i për veten që muj me dhon diçka. Mos ma jak hudrën beli. Okej? vetëm, Muj me dhon diçka. Unë po pres loj për njerëzve, me më dhon, me më Po, këto. zemra jam. Presi debat, po presi me bo aktivitet. Jo, Ty me mu, unë e kena ba, unë e një, ti ndoshta je tu prit për i tjerëve. Për me s'besoj që je tu e prit për momentin. Jo, unë po presi, unë e di kur e pres. Jo, unë kom prit për lavit me bo një debat, po ti mos s'po më konsideron. Ja, nuk konsideroj. Çka ke ndjerë? Po më më Do ik me pi Unë po, cigare. ja, edhe njerë. Unë po ta them që këtu ka lojtar shumë të fortë. Shumë një 5-6. Që unë i shoh. Ekstrem. Që mund me mprek mu, mund me bo me mu, me më sakatu, edhe unë muj me... Jo, Jo, pa raport me prek. ty unë si shoh. Okej. Nuk i shoh që munen, që shpo thu ti munen. A, ti s'mu, o, ti s'po më sheh hiç mu, apo? Jo, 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 je ka keq kupton. Jo, Ata. Nuk i sheh ata me- që mundet me Që për me ty, shembull me Alba sulmu don ty. kok me kok me mu tanën. Mu po mëllimet, mu më duhet Alba. Jo, bro, Alba, ti kok me kok ti Alba. Prit bre zot, zotni. Alba më duhet se Alba është për mua është kugja inteligjent. Unë mendoj që kok me kok Alba me Labin Fiton është mu. Fiton mu. Po. Fiton. Jam fiton mu ajo. Që shty? Fiton mu. A i me dhejz? Nëse, po. Hajde se dikë. Fiton mu. A ti shkrez? Çaq. Respekt, Lab. Gjo Ama ke Po të shoh. Sikur sot, sikur sot. Po të shoh hiç. S'po të shoh. Aktivizohu. S'po të shoh. Unë më aktivizu, aktivizu Mos mi ti. vjedh, mos mi vjedh fjalë, E, bro. po që s'ka rikën, nuk ti. e mbylli krejt. Unë jam shumë mirë. Po që s'ka rikën. A? E afroj edhe që s'ka rikën unë. Sigurisht. Sigurisht janë ashtu. A ki shkrep, a, po s'ke... Po kanë jashtë dikush. Hajde. Ashtu edhe Edi më duket.